Bazat dhe metoda klinike e trajtimit të dhimbjes fantom është ndërbotimet e rralla shqiptare për dhimbjen, një nga format pak të studiuara që lidhet me problematikën e sëmundjes së dhimbjes kronike, është ndjeshmëria dhe dhimbja e gjymtyrës fantom, një perceptimi veçantë dhe i komplikuar që shfaqet në raste në intervenimeve kirurgjikale, të amputimit të gjymtyrve dhe rezeksionit të organeve të brendshme, si dhe mungesat kongenitale të tyre. Vlera teorike është sepse hap rrugë për të kuptuar mekanizmat e dhimbjes dhe të ndjesisë të përgjithësi, dhe vlera praktike është trajtimi i shumë sëmundjeve të cilat deri më sot shkenca mjekësore shqiptare dhe botërore nuk ka arritur të mjekojë, siç është këmba diabetike, gangrena, plagët e infektuara post operacioneve, dhimbjet e paspjegueshme, badje dhe gjërat të cilat kanë të bëjnë me ndjesinë tonë, siç është depresioni, ankthi, frika, stresi posttraumatik, skizofrenia ose autizmi. Poliformizmi gjenetik i sistemit HLA në popullatën shqiptare dhe roli i markuesve imunologjik dhe imunogjenetik në realizimin e transplanteve dhe diagnozën e sëmundjeve autoimune realizohet për herë të parë në Shqipëri. Ai synon të jap rrugën krijimit të kushteve për kryerjen e transplanteve në vendin tonë. Krahason distancat gjenetike midis popullatave shqiptare në Shqipëri e Kosovë me popullatat e tjera europiane. Ka bërë të mundur gjithashtu të vëjmë duke veçoritë e popullatës shqiptare në lidhjen me sëmundjet autoimune, si që është artritë reumatoid dhe diabeti insulinodependent i tipit parë. Dhe ka vënë duke faktin që të dhënat imunogenetike të popullatës shqiptare janë në favor të mbrojtjes nga këtyre sëmundjeve, gjë që shpjegon edhe prevalencën më të ulët të sëmundjeve autoimune, si që është artritë reumatoid dhe diabeti tipit parë në popullatën shqiptare në krahasim me popullatët tjera europiane. Pasuritë ujore të Shqipërisë është një studim i gjerë dhe kompleks, rezultati kërkimeve gjysmë shekullore për resurset hidrike të Shqipërisë, për hartimin e të cilit janë shfrytzuar të dhëna arkivale që prej vitit 1948 deri më sot. Krahas veçorive fiziko-gjeografike të pellgut ujmbledhës të rrjetit hidrografik të Shqipërisë, studimi cek edhe resurset hidrike të vendit, kompleksitetin dhe rëndësinë shkencore dhe ekonomike që ato kanë. Në këtë botim paraqiten veçoritë e objekteve të shumta ujore që formojnë rrjetin hidrografik të Shqipërisë. Natyra e vendit tonë, veçanërisht hidrografia, liqeni i Okrit, i Prespës, liqeni i Shkodrës, që është aeroporti më i madh i shpendëve të ujit, Karavastaja, qiu i Vlorës, janë objekte natyrore të veçanta që krijojnë individualitetin natyror të Shqipërisë dhe kanë një bukurie aristokrate, bukurie të veçantë. Ujrat termale dhe minerale të Shqipërisë është botimi i parë dhe i plot mbi ujrat minerale të vendit, ku përshkruhen të gjitha burimet e njohura natyrore, termale dhe minerale, si dhe ato të zbuluara nga shpimet e thella të kërkimit të naftës dhe gazit dhe burimet e industrializuara. Në libër janë sqaruar kushtet strukturale të formimit të ujrave termale. Kjo lejon dhe mundëson që në të ardhmen të kërkohen rezervat të reja ujrash termale dhe biles të kërkohen me cilësi më të mirë. Ky është një sukses i madh për gjeologjinë e Ballkanit dhe është një bazë e mirë edhe për studiuesit e Greqisë, Maqedonisë, Kosovës edhe Malisë. Studimi analizon veçoritë sasiore dhe cilësore të grupeve kryesore të ujrave termale dhe minerale, sistemet ujmbajtëse që ushqejnë ato, faktorët që kontrollojnë formimin e cilësive fiziko-kimike, si dhe grumbullimin dhe riprodhimin e rezervave të tyre.
Libri jonë Urat Termominerale të Shqipërisë është një rezultat i një studimi të gjatë 30 vjeçar që kemi bërë për nxehtësinë e tokës dhe ujrat e nxehta termale që burojnë në burime ose që dalin nga puset të thellë të ndryshme në Shqipëri.